Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që keni ardhur këtu sot. Ne këtu jemi në hapësirën e Qendrës Dokumentimit Kosovë, ku është edhe ekspozita që i dedikohet fëmijëve të vrarë dhe të zhdukur si pasojë e luftës, na ishte një herë që kurrë mos qoftë. Sot jemi këtu me zonjën Fetije Uruglica për të rrëfyer historinë e saj si pjesë e serisë të historive gojore që ne herë pas here i realizojmë për arsye që edhe ne të ballafaqojmë me të kaluarën, e gjithë popullata, por edhe brezat e rinj të mësojnë për atë që ka ndodhur me luftën në Kosovë. Ky projekt mbështetet nga Konfederata Zvicerane, Departamenti Federal për Punë të Jashtme dhe NED. Unë do të kisha dashur të prezantoja zonjën Feta, ajo ka qenë një infermiere gjatë luftës dhe ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm dhe në fakt arsyeja sepse ne realizojmë këto biseda dhe këto histori gojore është që të mësojmë më shumë nga persona që kanë qenë protagonist për arsye personale dhe profesionale, kanë qenë në rrethana të luftës, në rrethana të jashtëzakonshme dhe ja kanë dalë mbanë dhe arrin që me rrëfimet e tyre na frymëzojnë. Do të kisha dashur ta nisja me njëherë bisedën për mos marrë më shumë kohë, t'ju jap fjalën edhe fillimisht do kisha dashur t'ju pyes për fëmijërinë tuaj, ku keni lindur, si e keni marrë vendimin që të bëheni infermiera, ka qenë një dëshirë, që kur keni qenë fëmijë, apo ka ardhur më vonë? Po, faleminderit shumë pyetjeve me vend, mas pari kisha dashtë t'i përshëndes këtë rini të bukur edhe të shëndosh, ju uroj shëndet, suksese, kënaqësi me i pas pranë. Edhe unë si gjithë shqiptarët në ato kushte kam lind, tash jam pensionere që 4 vjetë, kam lind në vitin 1956 dhe kam lind me një smundje, me një të metë të zemrës, edhe jam trajtu shumë shpesh në spitalin e Prishtinës. Po ko mas kohe u deshke me marrë një shërbim edhe jashtë Prishtine, atëherë si kemi qenë si një sistem në ish Jugosllavinë, ato shërbime u deshke t'i marrë vetëm në Beograd. Kështu që 10 vite kaloj edhe gjithmonë kur isha në spital, shisha sa u kujdeshin infermierët me mu, sa mirë komunikonin, sepse mënyra e komunikimit do me thonë shumë me pacientin, me fëmijë, me të moshume, kush është i smur, duhet me pas një qasje prej mjekut, që kanë thonë, nëse je tu buzëqesh edhe fëmija nuk tutët me shku te mjeku. Edhe unë e parë se sa mirë u kujdeshin, edhe gjithmonë prindët e mi thoshin, na kishim pas qef edhe ti me shku në shkollë edhe ti me ofru kësi shërbime, mu ba motër, atëherë ka qenë motër medicinale. Edhe me mbarimin e shkollës fillore, 8 vjeçarën, vendosa me shku në shkollën e mjekësisë, të shoh kushtet si janë për me apliku. U deshti nënshtrohem një provimit profesional, si zakonisht, dhe t'ju them drejtën nuk deshta me njoftu prindët, derisa ta marr një përgjigje, do të pranon ajo. Kur e mora përgjigjen se isha pranu, atëherë i njoftova prind, thash kështu kështu ne do të bëna motër medicinale, kam me punu në spital, me të smut, me krejt kush ka nevojë. Normal që ju erdhë mirë atë atyne dhe mbarova 4 vjetë shkollën e mesme, masi mbarova shkollën e mesme, aplikova për punë në qendrën klinike universitare, në klinikën interne, ato janë sëmundje të mbrendshme. Edhe baba tha, unë do të përcjellë në punë, isha shumë e re. Edhe tha, kur mriva te spitali, tha, qëre, bija jem, tha, tash po jenë me punu me të smut edhe duhesh, tha, me gjithmonë me pas një qëndrim të mirë, me kesh para pacientëve, me fjalorin e tij. Thash, po qysh me kesh nëse jo me lodhën, a pa gjuma, diçka mërzitën. Lodhjen mërzin, tha, dush me i lonë këtu, edhe me hy, tha, se ata kur të shohin ty, të ashtu në atë ftyrë, pak naqën e të. Mërzitun, mendojnë që ka ndodhë me ta, ata smuhen ma shumë. Edhe besoni ato fjalë babës, aq më erdhën mirë edhe unë shpesh e thom si me m'i pas mbjellë në tru, edhe sa e shkojsha para pacientëve gjithmonë tu kesh, me bo naj hajgare edhe e shisha që po ndihen mirë ata ma ma të lirë me shpreh se kemi qenë të përzim atëherë edhe ka pas shumë sërbë, shumë pak shqiptarë kemi qenë punëtorë shëndetësorë. E popullata jonë u deshke vishin në spital me i marrë këto shërbimet për sëmundje të ndryshme. Edhe kur na shishin neve shqiptarë që ofrojshëm, rrishëm afër shtratit tyne, folshëm me ta gjuhën tonë, ata u nishin ma lirë, e shpreshin dhimbjen, ankesën, problemet. Kështu që ashtu fillova dhe normal fitova përvojat, punova 4 vjet si infermiere në atë spital. Në oda rasti me shku atëherë kërkojshin punëtor shëndetësor në Afrikë, në Libi. Edhe u paraqitëm, shkum edhe atje punum një 7 vjet, edhe aty e patëm një përvojë shumë të mirë profesionale, sepse standardet e punës në mjekësi kanë qenë të menaxhuara nga Universiteti Mbretëror i Londrës. Edhe mjekët atëherë ekspert së fushës shëndetësisë me të vërtetë kanë qenë ekspertë të fushës nivelit standardeve ma kompetente, edhe na normal na për atë përvojë pune fitum njohuri të reja dhe kur u kthym i zbatojshim në klinikën tonë pranë pacientëve tonë me ekipet mjekësore. Edhe ka qenë një përvojë e mirë. Fatkeqësisht nuk zgjati shumë, si krejt Kosovën na largun prej pune vitin 90, une qaty punojsha edhe po thojnë kanë ardhë do infermiere të reja, do motra medicinale prej Serbisë, pse kanë ardhë ato motrat? Po që me ju ndihmu juve se ju qysh, se me na ndihmu neve na, t'i ofrojmë shërbimet, terapin po i jepim pacientëve, krejt çka kërkohet i ofrojshëm. Po jo duhet ata janë ma ekspert, qysh ma ekspert, u mundu një herë me bo një fshehtësi që pse po vinë ata. A qëllimi i tyne kishte qenë ata me ardhë edhe neve me na largu. Edhe me besoni që shumë vshtirë ka qenë, kur unë e thësha nuk du me dalë për punë, se i kam pacientat, popullata jonë, nuk ju kuptojnë juve. Kur ma kanë pru vendimin se duhet me dalë për punë, ai vendim, besoni, ka qenë vendim shablon, i thojmë ne, që të gjithëve njëjtë, do me thonë, si une, si ju, kemi pas probleme në ofrim të shërbimeve. Aty mjeku ofron tjera shërbime, infermierja, kështu që ishin pregadit ato në Beograd qysh ma herët që me na pru ato vendime dhe me na largu. E mora atë vendim, isha shtatzan me vajzën e vogël edhe u mërzita shumë. Me lëshu vendin e punës, i lash ata njerëz që i ofrojshëm shërbime, vishin prej fshatra, nuk e dishin gjuhën mirë, edhe na mi lënë n'durt atyne, shumë ka qenë një gjendje papërshkrume. Po, koha e bani të vetën edhe vazhdum. Po ajo periudhë që na largun prej pune, na si punëtor shëndetësor, profesionist, do me thonë, u deshke me ofru shërbime popullatës në kojshinë, familje, kush kërkojke se krejt institucionet shëndetësore, spitalet, shtëpitë e shëndetit, ambulantat, ato veç u ndrun me profesionist prej Serbisë që vishin, edhe nuk pranojshin. Si arsye, jo nuk kemi librezat e shëndetësisë, e na u deshke popullatës me shku nëpër shtëpia, çfarë do kohe, kur na kanë thirrë, atëherë kemi pas telefonata fikse nëpër shtëpi, edhe me ato telefonata i merrshin informatat kush ku është profesionist, edhe u paraqitshëm familjen në mahallë, kudo nëpër lagje përreth, kemi ofru shërbime që kanë pas nevojë, edhe ato shërbime kanë qenë me të vërtet shumë të mirëseardhuna për popullatën tonë. Me kohën veç fillun edhe institucionet, organizatat ndërkombëtare me kontribu në Kosovë me institucionet private shëndetësore. Një prej institucioneve private e para që është hapë, ka qenë instituti, qendra humanitare Nënë Tereza. Edhe aty edhe janë ofru, domethonë edhe u hap edhe salla e lindjes, spitali i gjinekologjisë, po edhe shërbime tjera. Edhe kush kish mundësi, u paraqit që ne punojshëm me ndrime për me plotësu numrin e profesionistëve shëndetësorë që mos me mbet popullata aty. Edhe ka pas lindje krejt, kështu që me atë kohë u paraqit, u shfaq një nevojë e punës në një qendër për mbrojtjen e nanës dhe fëmijës. Qendra për mbrojtjen e grave dhe fëmijëve. Po me pretekst me mbrojt nanën edhe fëmijën e posalindun edhe fëmijët. Edhe u paraqita, po më thot ai amerikani, tha, a ki përvojë, tha se dush me punu me fëmijë. Thash, po kam përvojën se i kam tre fëmijë, shyqyr i kam rritë shnosh, te mjekët nuk i kam çu asnjëherë fatmirësisht, i kam tash edhe dy nipa një mezë, edhe ata janë mirë me shëndet se I kam këshillu edhe fëmijët e mi se me u kujdes për fëmijët e vet. Domethonë, në atë qendër veç na i murëm gjitha programin se çka me punu, e kishëm një, një veturë na dhanë, edhe dhe u desht me fillu me i marrë dhanat e nanave që kanë lind në qendrën humanitare Nënë Tereza. Aty i merrshëm sa fëmijë kanë lind, cila ka pas, gjithë Kosovës kanë ardhë aty. Edhe i merrshëm ato, shkojshëm drejt te shpia, ka pas edhe në rrethinë të Prishtinës, po ma shumë edhe nëpër fshatra. Disa fshatra më kujtohen Shala e Bajgorës, ka Mitrovica, Kërpimeka, ana e Llapit, ato fshatra në bjeshkë, na me kerr, u deshte me lonë se nuk kalojshin, kanë ka ndodhë me gomar, me kali, i kanë pru ato nonë shtatzana deri në qendër poshtë, mandej në qendër ka ekzistu qendra humanitare Nënë Terezës, u themelun edhe në gjitha qytetet e Kosovës. Edhe i kanë sjellë me autoambulanca ata të gjithë. Edhe thojshëm, çfarë çfarë mundimi për ato nana që kanë lind derisa kanë ardhë prej atyne maleve, kanë bie krejt, edhe na shkojshëm i vizitojshëm. Për atë atëherë, në atë kohë që janë largu, domethonë, prej pune, prej ambulantave, ata s'kanë pas rast me kontaktu me një mjek apo me një infermiere. Edhe na shkojshëm aty, ulshëm, i merrshëm dhanat, detyra jonë si projekt ka qenë me vizitu mas pari, me pyt nanën për gjendjen, për situatën e lindjes, po gjidhanja ka fillu me dhanë gji, qysh po nihet foshnja, krejt, edhe kemi këshillu, kemi qëndru me orë tana, edhe pse ka qenë fshat a na ka zonë teri, veç me stimulu nanat që me majt vetëm në gji fëmin, sepse nëse smuhet fëmija, ka nevojë, ka një barqitje, ka një temperaturë, ti s'ki mundësi kërkon me shku në, në një ambulancë, në spital, me kërku ndihmë, e me marrë barna. Edhe na aty për aty kemi pasë. Këto janë do fotografi që o desht në atë mënyrë na s'kemi pas mantila, uniforme shku me bo, po shkojshëm në shpi, ulshëm me nanën, edhe bisedojshëm për lindjen, mas lindjes, si po nihet, a ka nevojë për ndonjë ndihmë mjekësore, fëmija a ka nisë me thithë, qysh është gjendja shëndetësore, i ndërgjojshëm fëmijët, edhe ju jepshëm këshilla, tanë kohën. Që për shembull ajo nanë e ka pas këtë lindjen, e ka pas lindjen e katërt, edhe tre tjerë i ka pas. Edhe këta tre fëmijë tjerë kanë pas rast që kanë pas probleme shëndetësore, kanë pas barkqitje, kanë pas vjellje, kanë pas temperatura, ajo s'ka pas mundësi me çka me shëru, edhe na ju tregojshëm, aty për aty kemi kërku në prezencën tonë me demonstru qysh me e maru atë ujin për rehidrim. Se ata kanë qenë dehidrim, domethonë kur t'i hup fëmiu langjet, rehidrim për me i kompenzu langjet që i kanë përmes vjelljes, përmes barkqitjes, ndoshta keni pas ju ndonjëherë, në njëni barkqitje keni pas çfarë mundimi është çfarë molisje. Edhe e merrshëm edhe ne që këtu është uji ena, si me e përgadit nana vet për mos me harru vetëm prej fjalëve tona. Edhe kjo ka ndiku shumë se thojshën qëto informata, që qysh me maru qëta ujë për me pi fëmijët, mos me vjell, mos me qitë barku, i, i kanë tregu edhe familjes në rrethinë, në mahallë, aty kush, Kush ka pas nevojë me fëmijë të vogël. Domethonë, këta fëmijë krejt janë rritë kështu me ato kushte shtëpiake. Kemi shku, i kemi vizitu fëmijët e posalindun, normal kemi qenë trajnum prej ekipeve të ekspertëve të Amerikës edhe Gjermanisë, projekti, i ndëgjojshëm fëmijët nëse kish nevojë, i japshim terapi, ajo ish një ndihmesë për familjen që mos me pa fëmijën të vujtë, të vegël. Sa fëmijë keni pasur në këtë qendër që kanë lindur, po. Në, domethënë gjatë periudhës që keni punu në këtë qendra? Ky projekt në atë periudhë kohore, derisa nuk u qetësu situata në Kosovë, vazhdum 767 fëmijë i kemi vizitu. Prej 767 fëmijëve, besoni vetëm një fëmijë na ka dështu, që ka humbë jetën, s'ka ka mujt me mbijetu, se e ka lindë edhe ai me probleme të zemrës edhe nuk pat mundësi me çu në Beograd, atëherë me çu në Beograd, kush me shku. Kështu që nuk shpëtoi ai fëmijë, këta tjerët, në fund kemi shku, i kemi vizitu edhe një herë, se deri në moshën një vjeçare. Besoni familjarët, vjehrria, burri, kunatat, krejt thojshin, qëta fëmijë na u kanë rritë shumë të shnosh, se na i thirrshëm edhe anëtarët e familjes, me ndëgju çfarë këshilla me marrë familja për me rritë atë fëmijë ma të shnosh. Se te na përpara ka qenë tash e kemi një liri, e shohën edhe vajzën tem që e rrit fëmijën qysh don vetë, me program. Atëherë o desht me ndëgju vjehrra qysh ka thonë, vjehrra qysh ka thonë, burri qysh, kështu që na i jepshëm ato këshilla me ndëgju të gjithë anëtarët e familjes se kjo nënë ka lind, është e lodhun, duhet me ju përkushtu kësaj bebe, kësaj foshnje, edhe ata me të vërtetë ju kanë përmbajt këshillave tona, i kanë kursy ato nona me fëmijë derisa janë rrit pak edhe ju kanë dhonë një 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 liri të pushimit edhe të përkushtimit veç me foshnjën e vet. Kështu që po tham prej aty në 700 kemi pas fatin që ata fëmijë që kanë lind në Nënë Terezi kemi përcjell na si ekip, kemi raportu gjithmonë në qendër, kemi ardhë, ka ndodhë, i kemi marrë ata fëmijë që kanë qenë pak ma smut, se në qendër ka pas edhe mjeke për fëmijë mjek, edhe e kanë dëgju, i kemi trajtu, kanë pas rast ju kemi dhënë infuzione, sa me e ka, të i kalu atë problem shëndetësor, kështu që ka qenë një projekt shumë i mirë, shumë ndihmës për popullatën tonë. Dhe këtu po flasim për vitet 1996-1997, që janë vitet, le të themi, që i paraprin edhe luftës. Luftës, po. E, në të vërtetë, juve në vitin 1998 keni filluar punë te organizata ndërkombëtare IMC. Po. A mund na tregoni pak për eksperiencën gjatë asaj kohe, gjatë zonave ku shkonit, si kanë qenë përjetimet, ndihmën që u jepnit personave, popullatës? Pra, unë prej asaj qendre që punova një vjet, të thënë drejtën, pata një rast në familje dhe m'u desht me u tërhek prej asaj organizate, edhe me pushu pak një 3 muj ditë, mandej veç kisha nevojë me, e ndisha nevojën me shku prap popullatës me ndihmu me si profesioniste shëndetësore, në mënyrë humanitare, ku do që shkojmë. Edhe u punësova me një organizatë tjetër, ajo ka qenë International OCIR, International Medical Corps, prej Los Angelesit të Amerikës, që kanë ardhë ekip mjekësore shumë e mirë, me ekspert, të furnizu me krejt çka ka pas nevojë popullata për shërbime shëndetësore, për terapi, edhe u punësova aty, mandej fillum me na lajmërojshe, normal kishim kontaktet me komunat përmes këtyne qendrave shëndetësore, qendrave të Nënës Terezë, shtabet, fillun veç shtabet e UÇK-së mu formu, komunikojshëm me ta që ku ka nevojë popullata, ata veç fillun me na lajmëru në këtë zonë, zonë ushtarake, ka ofenzivë shumë t'ranë, paramilitarët po vinë, po i gjujnë, po i largojnë njerëzit prej shtëpiave, kanë met nëpër male, s'kan ndihmë prej kërkujt edhe shkojshëm në qato vende shkojshëm. Kemi pas edhe shumë pengesa prej paramilitarëve që na ndalshin, do post blloqet, jo se di sa ju. informojnë prindët e juve që me të vërtet duhet me ditë këto këtë situatë, këtë gjendje që ka përjetu popullata jonë e Kosovës. Fatmirësisht ju jeni rritë mirë, me shëndet, po duhet me ditë çka ka ndodhë në Kosovë, çka ka përjetu popullata jonë, ato nana, ata prind me ata fëmijë që disa i kanë rritë, disa i kanë humbë në situata ndryshme janë janë vra, janë maltretu, janë masakru. Kështu që me të vërtet ajo ndihmë që shkojshim na nëpër ato vende ku zhvillojshin ofenzivat ma të randa, ne ju japshim barna, kemi dhonë edhe injekcione, së paku ja kemi zbrit pak temperaturën, mos me marrë një ndezje të mushknive, një ndezje trunit që me met edhe ma keq ai fëmi me prindin se s'ka pas mundësi me dërgu në spital. Një rast që kemi dërgu në spital ka qenë kur në një fshat afër Kaçanikut, Kotlin thonë, duni me ardhë sa ma shpejt se gjatë natës i kanë qitë prej shpive, kanë hy me, me tanke, me edhe kanë dhunu, kanë bo vrasje, duhet me shku, shkum na si ekip mjekësor edhe kur shkum me një shkollë, kishtë qenë shkolla e lirë, gjysa e rrënume prej bombardimeve, gjysa një objekt që mujtë me u sistemu aty që ato pakot me barna që i kishe me material sanitar, me injekcione, fasha, krejt ato deshke me i marrë. Edhe merrshim edhe material pako për me ofru ndihmë nanave që kishin nevojë me fëmijë të vogël, një sapun, pelena, një veshje për fëmijë të vegjël, po edhe kanë ofru shumë ndihma ndërkombëtar kanë pru edhe rroba që i merrshim me veti me ju shpërnda. Edhe aty thojnë, dush me ardhë, thot, në, në një klasë, një shkollës tjetër, një nanë ka lind para kohe fëmin, edhe s'po dim çka me bo. Edhe kom shku ne, mora pakën me pelena, me gjithë materialin që desht. Kur shkoj ajo nana e mirë, e ka lind para, shtatzania është mbahet deri 9 muj. Do me thonë shtatzania normale do të ketë 38 deri në 40 javë, apo si thojmë na në popullore 9 muj. Edhe ajo kish lind mujin e 7, para kohe ka lind. Fëmiu ka lind i gjallë, por për momentin prej orës 5 mëngjezit që kanë 11 marsi ka qenë ftoft, i kanë largu prej shpive, s'ka, s'ka objekt dikun mu strehu, normal. E mandej mëngjes i kanë shtin qatë shkollë. Klasë edhe e marru në atë foshnjë ajo, e kish lidh me këmishën e burrit, e ka desh baba i fëmis, këmishën e vetë, Babgjyshi i fëmis e ka hek xhemperin, e kanë mbështjell qatë fëmi që mos me mos me nirt me mbijetu pak a shumë me me mbështjell mu nxe fëmija. E mora unë në dorë edhe e pregadita pelenat me lidh, ajo nana u gëzu që do t'i shpëton ky fëmi, masi kemi shku na. Edhe e kishin pas shkru këtu, nëse shpëton emrin do ta ketë Liridona, ky fëmi. E çka me bo, i thom atyne, ky fëmi nuk mund me, me mbijetu me e lon këtu. Po e dërgojmë në Prishtinë, në atë qendrën humanitare Nënë Terezë. E morëm na normal ekipi, ndërkombëtar kanë qenë dy ndërkombëtar, se u deshke te postblloqet, ata u arsyetojshin pse po shkojmë te popullata e rrezikume. Edhe na na kontrollun me një postbllok, thamë po shkojmë Situata është e tillë, i mur edhe tre fëmijë tjerë, edhe e prum në Nënë Terezë, Nënë Terezë nuk kishin kushte për me mbajt në inkubator. Edhe thonë nuk kemi mundësi me mbajt këtu, çoje në spital. Shkova në spital, e disha spitalin se kom punu që aty në qatë institucionet qendrës klinike universitare. Çka me dalë krejt serbe. Edhe i thamë kështu, kështu, thamë, e kemi pru. Tha, pse, tha, me pru këtu te na, çka me bo na? Po thash, fëmijë, ju jeni institucion shëndetësor, jeni profesionist shëndetësor, shëndetësia është fushë humane që duhet me ndihmu, pa marrë parasysh gjinin, fenë, moshë, atë racën, kushdo koftë. Erdh një mjek e tha e pranojmë, e pranun edhe atë numrin identifikus të asaj foshnjës ma dhanë mu, edhe nëna vet tha maje tha ti tha se une. S'kam, tha, s'muj me ardhë kurrë me, me lyp. Tha, po ti vjen kur ki kohë me e pa, a po mbijeton fëmija. 11 mars u tensionu situata, e lam fëmijën, nanën e kthym në Kaçanik me ata fëmijë tjerë. E lam edhe veç filloi edhe ma tepër me u keqësu situata në Kosovë. Na si ekip mjekësore ishim pregadit që me shku në, në Maqedoni me prit refugjatët se ka qenë e parapame pak a shumë prej UNHCR-it informatat kanë ardhë që popullata do të shpërngulet edhe do të shpërndahen o në, në Shqipni, ka Kuksi, po edhe në Maqedoni, në kufi me Kosovën që është. Na murën ata, thanë duhet me shku në Maqedoni se kemi mi formu, mi themelu kampet me prit refugjat Kosovës. Thash, pse refugjat? Tha, po kanë m'u dëbu, tha, lufta po fillon me u keqësu. Edhe u nisëm si ekip, unë lypa me marrë këtë vajzën e vogël që kisha 7 vjeçare, edhe djalin 15 vjeçar, ma mundësun me marrë. Burri met në shpi se e kish, e kish prehtë vjetër nanën me kateter, me sondë nazale, me edhe u deshke dikush, ai si profesionist shëndetësor edhe ai, tha ti vazhdo, tha, dush me ke ndihmu deri tash këtu popullatës, edhe atje shko me i prit me ndihmu. Met, normal, mërzia që u ndam, po unë u largova për me punu prap profesionin tem human që e kisha atë mundësi, fatmirësisht në fatkeqësi, kisha qatë mundësi me, me qenë pranë popullatës mirë. Edhe shkumën në kamp në Stankovec, edhe aty derisa u formun, kemi prit refugjat në kampin, keni kalu kufinin e Maqedonisë? Keni kalu të gjithë? A ju ka tregu dikush në herë që ku kanë qëndru refugjat aty në atë platon, në atë poshtë, në atë fushën? Ajo ka qenë mjerim për popullatën ku kanë qëndru shi, lloq, aty kanë lind, aty kanë vdek njerëz, nuk ka pas mundësi me shku drejt për drejt si ka ndodh aksident, ngjarja, smundja apo vdekja, me shku me ofru ndihmën, edhe pse kemi qenë shumë organizata humanitare. Sepse popullata sikur lumi, ashtu kanë qenë dendur. E dendur, po. Nuk di, u deshke gjithmonë i e, përkujtojshëm, lidhuni me njëri tjetrin. Nana, baba me fëmijët, lidhuni që mos më ka pas raste, janë janë hup, janë janë shpërndaj ka për një herë edhe në turmën e madhe me me qindra mija njerëz, nuk kanë gjetë fëmijën e vet, derisa janë gjetë. Edhe mandej i sistemojshëm nëpër ato tendat, u bo edhe spitali luftarak për këta me, që refugjatët, edhe aty mandej i shtrishëm i kush ish ma i smut prej kam, prej asaj llacës, prej lloqit, lloq e kemi thirr atë vend mallkum, i bishin në spital aty në kamp, edhe i trajtojshëm, shumicën prej tyne i kemi dërgu jashtë vendeve, kanë pranu Amerika, Anglia, Gjermania, Turqia, gjitha shtetet e Evropës kanë pranu refugjat për me i me i siguru një komoditet, se ishin familjar, me ju dhanë një mundësi për me mbijetu prej kushteve edhe në kamp, nuk ka pas kushte. Nuk ka pas, po jo si kushte elementare vetëm aty. Kështu që edhe aty ka pas një një përjetim shumë i rëndë për ata që kanë janë largu, për ata që kanë lënë familjarë, s'kan ka pas rast që e kanë ka thonë s'mujta me marr nanën se më kapën, më largun prej aty, i ka met nana, i ka met fëmiu. Unë e di motra jem, tha, taman e mora shishën me mush fëmisë qumështin 7 mush, edhe pelenën, Na kanë qitë tha, as pelenë, as shishe qashtu prej shpisë i kanë largu edhe në stacion trenit, sa ma parë me shku. Mu largu për ndryshe, ju vrasim gjithëve menjëherë nëse nuk hyni në rend me dalë me shku, mu largu. Edhe kështu që po tham ajo kohë ka qenë shumë e vështirë, shumë prej popullatës tonë që jemi falenderus shumë popullatës shqiptare në Maqedoni. I kanë strehu, ju kanë ofru komoditet, i kanë marrë si anëtar të familjes. Na për shembull që kemi një familje ku ka qëndru. Familja, vllaznit e mi me me fmi, na hala ndiqem me ta. Nuk muj me i harru, edhe fmijve tanë tash ju tregojmë sa kanë ndihmu ata për me u strehu, mos me dalë dikun jashtë, mos me hup jashtë. Po, menjëherë janë kthy në qershor, me 25 qershor veç u, u kthy në, në Prishtinë, domethonë secili menzi pritke me u kthy në Kosovë. Edhe ajo ka qenë një periudhë shumë e randë për popullatën tonë. Mandej me 11 qershor veç paraprakisht na lajmërun ai drejtori i organizatës tha do të pregadisemi me material shëndetësor se po kthehemi në Kosovë. Tham, na mu kthy në Kosovë, u liru Kosova, tha, po lirohet Kosova veç pregaditni materialet. I mushëm disa sandoqe me barna, me ushqim, me krejt. Edhe me 11 qershor po presëm kur po na lajmërojnë. Ka mëngjezi, thanë mundeni mu nis si konvoj, e kemi thonë, me NATO. NATO veç tha, kanë fillu artileria NATO-s me hy, edhe na mbetëm në kufi, derisa ata hynën në Kosovë, me liru Kamsorinë edhe ato. Ka qenë moment i papërshkrum me hi në Kosovë, mas asaj situate, mas atyne përjetimeve popullatës tonë çka kanë përjetu derisa kanë ardhë, po dhe sa kanë qëndru ata që kanë është desht me dalë jashtë dhe ajo ka qenë një moment i papërshkrum që kemi ofru asaj popullate ndihmë kur jemi kthy. Edhe e kuptun që na ditën e parë kemi fjetën në rrugë, kemi pas ato Sleeping bag, thasë gjumit, ushtarake, na kanë siguru, në to hinëm, e kalum natën, po, po ishëm sigurt të rrethum me to artilerinë e NATO-s. Edhe mandej fillum veç nëpër fshatra me shku, me, me pa kush ka, çka ka përjetu gjatë luftës, kush ka met shnosh, kush ka nevojë, kush është i lëndum, i ofrojshëm ndihmë edhe atyne, nëpër fshatra. Doja të kthehesha vetëm pak në kohën kur keni punu në, me këto zona që shkonit dy mjek, një infermiere, e, e mbaj mend që më keni tregu për një rast ku keni shku në një fshat që sapo kishte ndodhur një ngjarje e dhunshme. Edhe juve në atë moment keni thënë që kur shkonim nëpër këto zona, e harronim veten, e harronim kush jemi, e harronim a kemi familje, vetëm doja të ndalemi pak në këto përjetime edhe në marrëdhënien me familjen, me fëmijët tuaj, si e kanë përjetuar ato? Shumë e vërtetë, jo si fëmijë me ju shku nana që tash dikun, keni me vetë ku po shkon, sa ki me nejt, çka me bo na. Edhe atëherë, po them, fati që isha profesioniste shëndetësore dhe mu dha mundësia me punu, edhe kur zhvilloheshin ato ofenzivat, na lajmërun, thanë, situata është shumë e rëndë, duhet me, me shku sa më herët në, në ato zonat luftarake. Edhe besoni kur u çova, fëmijët në gjumë, i mora i përqafova fëmijën edhe dola. Thash ku me dit a kthejnë a jo. Edhe pse shumë shpesh, po ndërhyj, shumë shpesh ju thosha fëmijëve, ju këtu në Prishtinë jeni shumë mirë. Në atë kuptimin ma mirë se në zonat ku nuk kanë ditë kush ka ka ikë nëpër kaçuba, nëpër male, Qysh është situata ka i kanë shtyp largu prej shtëpiave. Edhe i përqafova fëmijën, thash burrit, na po shkojmë, shumë është rrezik, po ti je këtu me rëndësi, fëmijët janë të sigurt në shtëpi. Edhe besoni kur kemi shku, i kemi pa popullatën ashtu, të lëndum, jashtë shtëpive, me djepa, me të largum, Harrova kush jam. S'disha kush jam, s'vike në shprehje me mendu. Masnej ato më kanë kujtu ato raste, ato momente, që kam fëmi, apo kam familje, apo dikon se. Kur isha aty, i harrojshe të gjitha, veç më përkushtu sa ma shumë me qenë afër asaj popullate të dhunume, të maltretume, të plagosëm, të vramë, e u desht me majtë anëtarin e familjes të vramë aty, e me, me qëndru pranë tyne, ajo ka qenë e papërshkrume edhe përjetimet që kanë pas popullata jonë, na që kemi kalu nëpër ato kohna, që jemi mundu me ato kushte mundësi me i ndihmu, sa. E dhimbshme, po ata që e kanë përjetu, edhe mandej më thojke vajza, ma mirë që ke shku me, me ndihmu, që ti je kthy prapë te na, po ka fëmijë aty që ju kanë vdek nanat edhe s'ju kanë kthy mo, nanat, babat, anëtarët e familjes, kështu që edhe ajo periudhë e kohës ka qenë e papërshkrume, prandaj nuk duhet ju me harru, po ju jipet mundësia që t'ju ftojnë, t'ju japin këtë, këto informata, prej neve pak a shumë sa na që kemi kalu, edhe duhet edhe Ministria e Arsimit në të ardhmen këtë histori duhet ta keni ju në në plan programet e juja, në kurrikulat e juja që mos të harrohet historia e Kosovës, përjetimet e popullatës Kosovës, që falë atyne përjetimeve, fatkeqësisht, sot e gëzojmë lirinë si shoqërore, si sociale, ekonomike. Në fakt, neve këtu si hapësirë dhe si organizatë i Fondi për Drejtë Humanitare Kosovë, është një nga uh, misionet tona që edhe brezi i ri të mësojë uh, për të kaluarën, të mësojë edhe si të ballafaqohet me të kaluarën, përderisa uh, kjo informatë nuk vjen uh, në, në një mënyrë pak më të uniformuar edhe më uh, nëpërmjet kurrikulave po, edhe plan zyrtarizohet dhe po. institucionalizohet po. E në lidhje me këtë, ë ë duke u kthyer te historia juaj, mbasi jeni kthyer në në Kosovë, ë juve keni punuar, po, po në ë, drejtimin e shëndetësisë. Po. Na tregoni pak për eksperiencën me Ministrinë e Shëndetësisë edhe si si keni formuluar ato programet edhe për për të ndihmuar më tej popullatës. Faleminderit. Mbasi u kthym në Kosovë, na prap thash fillum me shku nëpër ato fshatra, me pa gjendjen shëndetësore dhe me pa institucionet shëndetësore sa janë të rrënume. Ka pas deri në zero, nuk që i kanë me qëllim i kanë shkatru, Mos me pas ku me shku popullata me marrë një shërbim shëndetësor, një trajtim mjekësor. Edhe mbasi e pamë na një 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 vëzhgim të situatës, raportojshëm në Organizatën Botërore të Shëndetësisë për gjendjen e popullatës edhe të institucioneve, fillun me u ndërtu institucionet, domethonë ambulantat në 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 vendet rurale, në regjione krejt. Edhe u themelu dhe Ministria e Shëndetësisë në institucionet e Kombeve të Bashkume, m'u dha rasti u pranova në Ministri të Shëndetësisë si udhëheqëse e infermierisë të Kosovës, e aty mandej në takimet që u zhvillojshin edhe me ekspertë ndërkombëtarë se si të hartojmë programe, rregullore, strategji, Edhe qëllimi i parë ka qenë edhe trajnime për profesionistë shëndetësorë, po edhe për ata që kanë kry shkollën e mesme nëpër shtëpia, që s'kanë pas kushte laboratorike me me eksploru me eksploru një një trajtim për shembull, si si jipet injeksioni, flas për shëndetësinë, si matet tensioni, edhe na kemi organizu programe Kemi hartu plan programe për fillim trajnime të gjithë profesionistëve shëndetësorë. Edhe ata prioritet kanë pas ata që veç hynën nëpër institucione shëndetësore, si me pas qasje me popullatën, mandej hartum strategjitë, një prej strategjive të para e, për shëndetësi ka qenë si prioritet Mbrojtja e shëndetit nanës dhe fëmijut, mandej shëndeti mendor sepse lufta ka lënë pasoja shumë në njerëz fatkeqësisht po vrejmë edhe tash raste të randa që njerëzit nuk kanë pas mundësi ndoshta t'ia shprehin dikujt në vete i kanë mbajt edhe përjetojnë trauma post luftës, trauma psiqike, shëndeti mendor është Duhet me ditë pak a shumë i rëndum Kosovë krejt këto pasoja të asaj lufte që ka ndodhë, maltretime, dhunime, arma ma e fuqishme, ma e e, e papërshkrume e Serbisë ka qenë dhunimi, që me lënë pasoja shpirtnore te, te popullata jonë që ajo nuk harrohet. Prandaj kemi mbajt trajnime se si me, me punu me atë popullatë, si me i dhanë sa ma shumë këshilla që ta tejkalojnë pak a shumë atë situatë. Mu harru nuk bën, kurrë mu harru, as nuk falen ato, po gjithmonë duhet me pas parasysh se. Popullata jonë ka vujt, edhe ju rinia të hecni drejt hapave të si vendet e zhvillume, të jeni ma të kujdesshëm në komunikim me me familjar, mes veti, me komunikimin me pas shumë ma mirë, me qenë ma të afër njëni tjetrit, me ndihmu, me përkrah, kështu që unë ju kisha lut juve veç me qenë shumë mirësjelljen me përdor shumë ndaj njëni tjetrit edhe familjarëve edhe kudo që veproni. Shumë faleminderit zonja Feta, edhe shumë faleminderit që e cekët këtë temë, sepse tema e traumës edhe e përjetimeve të pas luftës nuk ju përket vetëm atyre që janë viktima apo janë të mbijetuar. Ju përket të gjithë popullatës, sepse në mënyrë indirekte ajo edhe përçohet në brezat e ardhshëm, edhe juve për shembull që jeni akoma shumë të rinj, ndoshta nuk i kuptoni disa sjellje apo disa mënyra se si gjërat janë të ndërtuara, po ajo vjen nga një e kaluar që ndoshta nuk e kemi akoma njohurinë. Për këtë arsye edhe po bashkohem po, edhe unë me juve në thirrjen për të mësuar dhe për të mos harruar se çfarë ka ndodhur. Uh, unë do i kisha hapur uh, për ndonjë pyetje, nëse keni, për zonjën Feta, nëse jeni kurioz për diçka, si ka funksionuar në atë kohë shëndetësia, uh, po. si kanë qenë ndoshta më specifike. Faleminderit shumë për rrëfimin. Normalisht që të gjitha kategoritë në luftë janë ashtu të ndjeshme dhe secila e ka përjetimin e saj, po po më intereson pak prej aspektit ju. Ju keni pa shumë gjana në luftë, të cilat edhe për moshën atëherë, pa marrë parasysh sa vjeçar është njeriu kur sheh gjana të tilla traumatike gjithmonë i kthehen në një periudhë ose tjetër. Po më intereson pak qaj përjetimi jot, ndoshta mbas luftës ose kur i keni pa të gjitha ato, prapë po them kategorinë ma të ndjeshme, nanat me fëmijët në atë gjendje, qysh e ki përballu ose qysh janë qata mekanizma që ti ki përdorë ndoshta për me ti kalu si situatë? E vërtet, faleminderit për pyetjen. Thash, mas lufte kur u kthym me këtë ekipën e Amerikës, hartum programe si me bashkëpunu me atë popullatë, me ato nana, me fëmi, që t'i jepim këshilla, që ta menaxhojnë atë stres, atë dhunë që e kanë përjetu. Edhe gjithmonë bajshim klasa. Kështu u mbledhshin gjithë lagja e një fshatit apo edhe krejt fshati, u mbledhshin edhe secila e shprehke atë përjetimin e vet edhe jemi, jemi mundu për me, me ja spjegu, me i tregu që e kal, ka kalu, po tash duhet me mbijetu, duhet me u ofru me familje, duhet sa ma pak që është e pamundën me, me, me harru ato. Unë sot kur të shkoj nëpër ato zona, kufinin sa ta kaloj, Unë nuk muj me marrë me mend, pa më shku mendja aty dhe pa i përjetu ato qaste çka kanë kalu qytetarët tonë, popullata jonë. Kështu që jemi mundu me i këshillu ato nana, atë popullatë, me menaxhu atë, atë përjetim, mënyrat se si me menaxhu, kemi dërgu material me lexu, broshura të ndryshme, dikush në familje me lexu, me za, me kuptu, Pak a shumë kemi marrë mandej kemi sesione të ndryshme psikoterapeutike që ata me me tejkalu pak a shumë atë përjetim që kanë pas edhe gjithmonë mandej edhe në institucione u hartun edhe rregulloret, programet që çdo institucion shëndetësor me ofru terapi, psikoterapi popullatës që kanë përjetuar, sidomos ato vendet rurale. Kështu që kemi po edhe juve vetë, është edhe përjetimi juaj personal, sepse dhe ajo është një traumë sekondare. Shumë ajo, nuk harrohet kurrë, shumë shpesh, jo që i kemi edhe ndonjë material pak a shumë, po përjetime që kemi pas, apo kur e shoh ndonjë prej atyne njerëzve takomi nuk din si me u ballafaqu thot faleminderit na ke na keni ndihmu shumë na keni pru këto barna na keni bo edhe mundohemi me. Me i bashkëbisedu, se nuk ban me harru, po me thonë që tash falë Zotit, falë atyne konave që kanë humb jetë njerëz tanë, të parë tanë, ata që kanë luftu të ri e krejt, e kemi fitu këtë drejtë me jetu në liri, po në liri që me, me qenë sa ma afër njëni tjetrit, mirëqenia me ekzistu shumë, me, me mbizotnu mirëqenia e, e jonë ndaj njëni tjetrit. Mos me urry, mos me urrejt, mos me, sepse thojnë edhe injoranca është ma, ma shumë, ma e keqe se e, arroganca. Kështu që duhet me me, me nal vetën pak edhe që thojnë gjithmonë 1 deri 1, 2, 3 dhe mos e shpreh ato çka, çka don me ja shpreh njënit, nëse e kini mllef apo diçka po. Sepse shëndeti mendor është i rëndum fatkeqësisht edhe duhet punojmë gjithë në atë drejtim. Jam Arjan Dragaj, cila është ngjarja më e rëndë që juve ju ka ndodhur? Faleminderit. Shumë ngjarje, po ngjarja më e rëndë që kemi përjetu kur e kemi në Shalë Bajgorës, e kemi pa një djalë të ri, lëndum, e kishin këput komën, edhe na të gjithë u mundum me me ofru ndihmë me ato kushte, edhe mjek i, i shtabit të UÇK-s në në Shalë Bajgorës ka qenë ish, ish kryeministri i parë, doktor Bajram Rexhepi. Ai ka qenë mjek shumë i mirë që ka ofru ndihmë ka mund, me materialin që ja dërgojshëm na, material sanitar për operime, për plagë, për krejt, ai djali i ri me tu na këqyr neve, na u desht mu kthyn, se s'mujshëm ku me nejt aty se i kishim keret tona. Edhe sa i shishin ata, artileria sërbe keret tona, ata i sulmojshin popullatën edhe ma shumë. Edhe u desht me lon edhe mandej tanë kohën kemi mendu, a mbijetoi derisa murëm informata, a mbijetoi Arbnori me atë kamë që ja kishin këput pej minahet se tu, tu gjujt ku ka qëllu ai ka, e ka pa qatë lëndim t'ranë, po fat kam dëgju mas ne jam interesu edhe unë edhe kolegët e mi e gjithë ekipet që ka mbijetu, me gjithë është një knaqësi edhe me qatë plagë edhe me, me qatë lëndim të kamës që se ka pas ma kamën, po ka mbijetu edhe është një fitore e madhe për popullin tonë që ai ka mbijetu dhe me e me përshkru situatat, me tregu popullatës si ka ardhur deri te ato ngjarjet, çfarë maltretime, si e ju ka kput kamën në atë në atë luftë. Kjo ka qenë një prej shumë e shumë ngjarjeve, po që djali i ri me lënë në atë gjendje edhe na mu kthy, mu kthy në shtëpia tona me me hi rahat e ai me met në atë gjendje aty. Shumë ngjarje prej tyne. Faleminderit për pyetjen, zemër u gëzosh. Uh, unë jam Rea Rexhepi. Uh, pyetja ime është se um, qysh ja ke lehtësu ti uh, fëmijëve tu atë stresin ose ankthin që ka ardhur me luftë? Faleminderit. Unë parzit edhe i tregova Blertës një letër ma kishin shkru fëmija mas lufte. Janë falenderu që qysh sa herë më kanë prit kur jam shku nëpër zona luftarake e kanë kjo e madhe ja ka dit bashkë me babën e vet ku jam që i kanë pa lajmet që ajo zonë është shumë e tensionume, po bombardojnë shumë, besoni një rast që kom marrë një material sanitar, farsha, injekcione, me ju çu atyne kolegeve të mia se i njifshëm na. Gjitha infermiere profesioniste na kanë largu, edhe deshta mu strehu diqysh prej mrapa me ja dhon atë material, e kanë gjujt një, një, një minahec, sa që u dridh ajo, tha, edhe ai shefi po më thot, ke mujt me humb jetën qaty. Thash po nasht, thash unë e deshta mi, of, mi dhon material me ata me pas, si me e, tejkalu natën e kohë ditën për me i dhonë ndihmë. Edhe fëmijëve tanë kohën tu i thonë, ju jeni mirë këtu, une fati që kom pas atë mundësi me shku me ju ndihmu atyne, e vogla, vajza e vogël besoni hala është me trauma, sepse ka përjetu, e kom marrë një dy herë s'kisha kujt me ja lon, edhe kur na nalshin postblloqet. Ajo e përjetojke shumë keq, sa që kur kemi shku mas lufte në Shqipni, me na nalën policia dhe ajo menjëherë nisi, polici, tha, kur foli ai shqiptar, oh, sa mirë po fol ky shqip, s'na, s'na, për, s'na pisketa, s'na, s'na ngucin, thash, jo, s'na ngucin, këta janë tonë. E, fëmijëve të mi, familjarëve të mi, ju kom spjegu, ju kom tregu që përjetimet e tyne, po një prej rasteve kjo vajza eme e vogël kujtohet na mandej masi punu, u themelun institucionet, u krijun, atëherë kishëm mundësi na dërgojshin edhe neve si ekspert për lic licencim. Për licencim, po edhe për hartim të ligjit, legjislacioneve, dhe shke me shku me u trajnu jashtë vendit. Edhe kisha një një studim tremujor në Amerikë, edhe i kanë thonë asaj çikës tem vogël i ka pas atëherë veç 8 vjet i bani. Qysh ki me përjetu tash pa nanën? Edhe i kish thonë babës vet. Po 3 muj vjen, mami kthehet prap. E qa me bo ata fëmijë që na ka thonë mami kanë vdek nanat e si kanë ma hiç ata janë rrit me tjerë fëmijë, kështu që kur ja kom pas spjegu edhe studentave atje në Amerikën gjatë ligjëratës, u habitën, thanë që sa mirë që ka mendu edhe si fëmijë e ka përjetu dhimbjen atyne fëmijëve që i kanë humb nanat e prindët e motrat e kanë mbet vetëm jetima kush ka mri me i rrit ata fëmijë. Faleminderit për pyetjen. Zonja Feta, unë doja të falenderoj edhe një herë përzemërsisht. Vërtet rrëfimi ishte shumë i ndjerë edhe gjitha këto përjetime janë shumë të rëndësishme, sidomos edhe për brezat e ri, për të mësuar, po edhe për gjithë tjerët, për gjithë popullsinë, për ta kujtuar. Faleminderit për ftesën. Unë ju uroj shëndet, suksese në mësime, ju lus si nipat e mi jeni ju, se i kam nipin edhe 17 vjeç edhe 19 vjeç, edhe ma të vogël, kështu që gjithmonë thëm me mësu, me përparu, vetëm përmes edukimit, përmes leximit, muni me i tejkalu edhe shtete tjera, edhe me qenë popull i fort, popull që i ka rezistu asaj lufte, e kemi fëmin tonë tash që jetë mendojnë për një t'ardhme më të mirë të Kosovës. Shëndet e suksese në mësime.